Crucial e dhe emrin i Mariot Kryefjal. Pastaj flas kshu, flas ashtu, kam më shumë qef kshu, kam më shumë qef ashtu, më pëlqen më shumë veriu, më pëlqen më shumë jugu, këto janë personale. Po edhe një gjë tjetër se po i tregoja, edhe i thash Vangjerit, po tha çma the tani, tha se tani ta mbaroi i tha kjo punë. I thash po ka punë prap se ti për ty njësoj është, si para fushatë, si mbas fushatë, ti po ai njësoj. Numeratorin, telefonin, alo, erdha. Gjithmonë. Që dalë një kazan atje në Greqi, një gjë nga një kazan këtu, Edi Rama ka grabitur pronat. Ja, keni parë. E po i tregoja historinë. Se është histori e bukur shumë. Është histori e bukur dhe është histori kaq domethënëse për të gjithë situatën, edhe kaq domethënëse që e rrëzon komplet atë mitin që qeveria po ju merr pronat. Tani ju e dini shumë mirë që pjesa e kolegave është nga këtu. Edhe kam pasur edhe ata ato kullovat e tyre, pjesët e tyre e tyre, tyre me dokumentat e tyre. Unë ja u kam thënë, den baba den, shumë për para unë s'marë pjesë në to, s'kë interesojnë, se unë jam i informuar që i vogël që vdekja nuk është ashtë të temë. Edhe pastaj me kohën e mësova që ku shkonë ndenjë në botën tjetër, hipoteka, parat në gjepë, kartët e kreditit nuk funksionojnë. Nuk ti, nuk, kështu që una është qalë mbrapa, e mbrapa le emrin, pasaj tjerat, kush do t'i bëj, t'i bëj vetë, nëjse. Edhe gjithë këta trashëgimtarët e tjerë, se janë shumë trashëgimtarë, kanë luftu, kanë bërë luftë në tyre për të marrë pronat, si përfundim, dikur nga fillimi i vitit 2000, kanë marrë ato AMTP-t, si që i kanë marrë dhe tjerët, e pastaj, kanë filluar gjyqe e historira dhe kur kam ardhur në qeveri kam pasur refuzime të vazhdueshme nga agjencia e trajtimit pronave dhe sot që flasim nuk kanë akoma asnjë copë certifikat pronësie nga kadastra. Sot që flasim. Pra regjimi im nuk ja u ka dhënë prona. Kjo është një histori Mariotësh si për ata, si për të tjerët. Dhe unë asnjëherë nuk kam ndërhyrë, pikërisht sepse nuk është e drejtë. Nuk është e drejtë. Si gjithë tjerët. Natyrisht ka pasur të tjerë më të shkathët që s'kan qenë fare i Mariot, s'kan pas bie fare me i Marën, po kanë bërë ato, kanë shfrytzuar pushtetin e mëparshëm për t'u marrë i Mariotëve këtu leqve, pagave, kontrata, duke e thënë o ma jep mua gjysmën, o ma jep mua treqereku, unë ose do të regjistrohet kur e tjerë, për kjo është histori tjetër. Në kohën të partën që kur jemi ne, këto gjëra mund të kenë vazhduar të ndodhin, po fakti që pronat e familjes time, për cila unë nuk jam i interesuar, një pronë nga më trashëguar unë, studion e Timeti dhe për të bërë një gjëtë vogël, kismet më vonë, një muzet vogël për nderë të ti edhe kaq të tjerat, sepse është e pa drejtë. Ndërkohë që zërin fundetorit të tëra shpit do jenë të regjistruara, komplet, edhe sistemi është i tillë që mund t'jesh në Amerikë edhe në Australi, edhe e merë në aplikim, s'ka nevoj fare, as të kapësh, as të gjesh, as të paguash. Ndërkohë që në Evangjelin kemi folur që në bas tetorit do fillojmë pastaj me pjesën tjetër që është më e vështirë, por që nuk është e pa mundur. Vedëm një gjë duhet ta shpjegoj.
pse ka ndodhur gjitha kjo? Nuk ka ndodhur gjitha kjo për shkaqe nga ato që thuhen, se ato janë çmendurira të sajuara për sherr.